Kryeministri Kurti, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, ka marrë ftesën dhe besoj se përgjigjja është pozitive për pjesëmarrje në takim, nënkuptohet që takimi ka të bëjë me konstituimin e kuvendit. Për arsye se nuk mundet që zyrja e presidentes të përdoret, siç nuk është përdorur për marrëveshje politike, ato bëhen mes të grupeve politike ose partive politike. Por do diskutohet ky proces këtu që po dështon me mungesë pjesëmarrje në votim të një numri të konsiderueshëm të deputetëve dhe natyrisht për hapat tutje. Formatin e takimit e ka caktuar presidentja dhe në atë format besoj që ka ftuar drejtuesit e partive politike që janë të përfaqësuara në Kuvendin e Republikës së Kosovës apo koalicionet në grup siç janë listuar pranë Komisionit Qendror Zgjedhor me pjesëmarrje në zgjedhje. Prandaj ai format është i përcaktuar nga zyra e presidentes dhe në atë format merr pjesë edhe kryeministri Kurti, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje si përfaqësuesi deputetëve dhe natyrisht i listës së përbashkët me cilën kemi garuar. Në mënyrën se si ishte shkruar kërkesa e një grupi parlamentar të cilët nuk kanë në kryetar të kuvendit, në këtë rast Aleanca për Armërinë e Kosovës për gjykatën kushtetuese, është e tillë që mund të mos jetë e pranueshme, megjithatë i takon gjykatës të deklarohet për atë kërkesë, por që është shumë e rëndësishme të dihet roli dhe funksioni i secilit. Unë nuk e di pse prapë po e ritheksoj cili është misioni atyre që vinë edhe nuk marrin pjesë në votim. Për arsye se vota për kundër dhe abstenim është votë e cila është e përcaktuar qartë me gjykim gjykatës.